Të ndëruar shikues të RTI-s, vazhdojmë tutje me rrjedhën e emisionit 104.1. Jemi tash në pjesën e tretë të këtij emisioni dhe me musafirin në studio. Për sot kam nderin dhe kënaqësinë ta kem një haxhi, i cili përkundër moshës që ka, vazhdon të jetë i fortë edhe në memorie edhe fizikisht dhe njëkohësisht të kohëve të fundit po e shohim edhe goxha prezent edhe në disa intervista, në disa media sociale. Është ky haxhiri Zasyla nga Bresolci i Gjilanit, por që tash e sa vite jeton në Prishtinë, është 39 vjeçar. Do të mësojmë sigurisht shumë nga historia e tij, qysh nga fëmijëria, rinia dhe deri më sot, me qenë se e kam rrinë edhe kohën e komunizmit, kohën e Rankovicit, edhe njëkohësisht edhe krizën e asaj kohe ekonomike e kështu me radhë. Haxhi, selam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum selam, rahmetullahi, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. A je lodh, qysh e kalu? Wallahi, as jam lodh, me kalu shumë mirë, elhamdulillah për Zotit, ma mirë sa qysh e që. Gati 90 vjet i fort. Wallahi ka deshtë. Qyre, pa dëshim. Ato që ka donë Allahi me ta dhonë, krejt bëhet a buqunë konë ty bërë mujnë me ta nëllë. Po ato që s'donë Allahi me ta dhonë, krejt bëhet a buqunë konë ty bërë mujnë me ta dhonë. Qa ashtë është? Dhonë a Zotit është, e lëndë lapë Zotit, unë ndihë na shumë mirë, në mirë sa që është. Jeni prej katunit ose prej fshatit Bresalc komunës Gjilanit, por që ka kohë që e tërinë Prishtina, po? Po. Kur keni dalë në Prishtinë? Për 60-tës. Për 60-tës. Pra, Prishtinë keni dalë për qefit, apo? Për qefit, për qefit. Qka më men për efimeris? A e kohë kohën e shtirë, edhe kushtet janë kontrona, po edhe shkolla kohën largë, edhe më shkërt, ka po shumë hekija të pak të në qyshtë e kanë gazu plesë, jo që na kena më rrinë. Qyre, atëherë o kohën shtirë, u konë fukarallak, skome, tona i kena pasën. Mirë po, ka pasë lezet, ka pasë respekt, ka pasë nërë. Tona në regullu në konë atërë. Sëd, është një kashore pasu një. Po ato tjera që kemi kërkon heqë, asë është lezeti, asë respekti, asë nëra, as muhabet i këtë njëherit, nërë zero janë. Ka ndryshu pa thë shumë, a? Na po jalom kuhës, kuha qaj është ozës. Por na kena ndryshu me të modhë shumë. Shumë. Pra, ka pasë dhe fukra lakë shumë në atë ku. Po, a ma keni pasë burnin, e keni rujt parimet, e keni rujt moralin, familjen, shëshnin, s'keni lëshu pe kalaj? Krejt ato i kena rujtën. Një nimi e namazë e atër këtë komunizmet, jënë konë të nadë lushme për ata që jënë konë në partija, se jënë... Për juve ju? Neve s'na ka ngusush. Ata që jënë konë në parti, asë kanë gudzu më falë, asë me një nu, asë... Ata jënë konë të vequnë. Mirë po, unë për që ditë, me që ata njerë të asaj kuhe, se jënë bërë... Shukë të mi. Po. Halo, qatë ideje kanë, se ja kanë donë besën praptës, këfësorgit. Asë nuk në gjinë nësët, asë nuk shonë gjami, asë kur gjëheqë. E te prej feminist, kje a gjyrua, po? Unë pej 8 vjetë a nëllë, ja këmë njësë këmë a gjinë. Të po thonë, i pas këtë dukonë të rëtë Ramazonë. Nga të dhejtëve janë. Nga të dhejtëve. Më falë, i regullë, shumë konë ashtu, po ju më falën. Se atëherë edhe rëndësijënë s'ja këmë ditë. Pa, s'ke ditë shumë rëndësijënë në namazën. S'ja këmë ditë rëndësijënë. E pej që më konë në haqë e kënej, vaktë së më kam jetë pa falë, edhe ato në gjami s've në shpi. Se që në gjami, na? Në të përtona gjami atë në shkojë. Në kom? Në kom, valoj, krejt. Po mund është me hitë, a? Allah i ka deshtë. Alhamdulillah. Aj, ma ka që u shnetën. Së të thash, sot një njeri i fjeshtë,
E ta bonit mirë, dvu, gel. Po jetë gjenë me thonë, 100 herë faleminer. Kujna për thu faleminer? Kërkuj heq. E Allah i kërë shumë falë ti veç, në trup të në shka në ka honë. Ma ne mos shkojmë heqna. Edhe mos me qitë krytë në cezë dhe qëtu për hirë të Allahit, dhe Allahit, bilahit, do mi madhështë. Qashtë. Me a ditë, me falëndëru Allah në madhëru në për shëndetin për një shkërë. Ka kërë që te ebë një sy, ja gojen, ja veshin, ja hunën, ja komën, ja dorën, ja zemrën, ja veshken në ato. A ka kërë që te ebë? Kur hiqë? O, Allah ishë Allah në drejton, edhe në zonë se Allah. Shtina është kja që puna? Largë jemi. A gjipë, për mesën pak helo të femijeria, asaj kuaj, atë këtuat, që shë keni pritë të një herë Amazonat e Bajramat e, a keni po që ka me vesh për Bajramat, që ka me qitë mësafirëve, që e kanë qitë juve? U, s'kela pas fukarallah kokonu dhe dashamirë. Fukarallah kokonu. Bukë s'kela pas bëllë. Bukë të kalamojtë. Po, elhamdurat, zotit shnetin në i ka dhonë. Pra, s'keni pas asë bukë mjaftu shumë një, a? Valohi, jo. Po, kërë, të tëri boqa kena blunë këna hongëro dhe dhe shamirë. Boqa, kalamoqët janë. Boqa të kalamoqët, të tërshonë. Pa. Me mokën e kena blunë. Me duar i s'jelë shumë. E sot, tonat mirë atjonë, po, lizeti, respekti, ato largë. Pra, s'keni pas bukë mjaftu shumë më një, është dashtë boqat me i blu, me i hangër. Kja ka, ku e shtirë? Ku e shtirë u konën. Mirë po, thash, ato tjera gjona i kena pasër në venë. Po, në Ramazan, në për iftarë, në për sëfyre, qka hangëshe? A kishe qka me hangër a jua? Po, qka kishe me hangër, bukë të kalamojtja me lëngja me nejë, ujë e asë shumë se tomë le gjëko se këtu rrallën konë vëllohi aqës. Se komunizmi i murë gjonë e kajtë dhe së në da kur gjonë. Së lënë kur gjonë. Aja bukë që a keni angës që ka mojtë, pro që shkeni mujtë me agjeru të në ditën, plus edhe keni punu, punë të rane e në konë. O vëllohi, qëre. Në atë ku, ma shtirë se në lëmë me fshi grunën, me lëpë, se jo, dikur dole në kualë të ato, se falukë, por në lëmë me lëpë, me ngrejë, me fshi grunën ato, edhe Ramazanin se kena prishkur. Vere dimën së një nëllë? Kur hiqë, Ramazanin prishë se kemi, ka po vaki edhe gjakë, kena pështy, e se kena prishë Ramazanin. E sot këtë rinia jonë, me tonat mirë, ato është Ramazanin, se një nënë. Për namaz, gjumove dhe bajramove, edhe në Ramazan, namaz notës nësin, a farzin. Pa dhe, se falin. Se falin. Ose jam atë rralë. Qajo nuk e di, unë qysh ka uherdhë, qysh uherdhë, qajo nuk s'po di. Pra, edhe keni agjeru, edhe si një buk, edhe keni pënu të në ditën punë të rona, edhe në dzetë të konë, se a ku a konë pak ma në dzetë se sa sëtë për mënej, ka posë verat në dzetë, a dita gatë. Shumë ma në dzetë të konë. Pra, piftorin, s'keni posë, në ashta shumë me hongër, që shpohojmë sëtë na, sigurisht. Po, jo, bre, burë, me pas pasën që të shu, për qëre, që ato i shu ma të herë, jërë konë në kështu, për naturali e në konë. E sot, që të ishymi që po i hapë në sot, këto naturalën së janë asë një, krejton të falcë. Qka po hante? Pa për këtë problemi hangë ushimet e reja të ashtë? Vëllohi, unë e ma shumë ha kësë edhe lëngë. Po, a? E supë. Që të u për të mojnë, në ramë? Fjallë se... Bukë allë mojtë, apo hanë, no? Vëllohi, ka një herë edhe ato e ha. Për në ashta që ke hongër shumë, fukra Allah këta shfarës ke qefë. Veqë, mirë është, apjet mirë është, mirë është. Mirë është. A ikonë është orë? Po, të thashtë, në 55 të një më shkuë, të
57-ën. 2 vjet. 2 vjet pa prish hiç. Qysh? Edhe ato në Beograd jëmë konën ushtore. Te Marshal Tita. Te Tita, a? Po, valla, që aty... Arkipo Titën e jo? Po, valla, është shumë e rëse njerë. Ase, ka pos këna si, të e shimë e po Titën, në kom një farë njere. Valla, e qëre, na mujë me thonë, qka të dume që? Une, sot me mujtë, qatë sistem e kështëna për mua. Se? A? Se me prunë? Tita u konë, nëse mund, dikur sot u konë Hrvat, dikur së rështë, dikur së nëjë. Veç, aj, sa u konë ja kanë përzit dorëzat, edhe ati ka pako, shumë pak kanë mujtë me ja përzit dorëzat. A i thëjku, unë e pejkojt, pëllqoj ujtë e kvjetë, po të i po vjenë në Kosovë ata po... Po të bëllohet, a? Po të bëllohet. Edhe këtu, sot, në qëtë Kosovë në lirë të unën, tonë, qëka s'po botë, në pikë ditës, fejhet bonga, shkojnë drejtim pa njuhëm. Bonga ta jo, shkojnë drejtim pa njuhëm. A që të s'ka ndodhë të tito, a? Ka ndodhë ato, po ajo në zonë me njerë. Në atë kohë në zonë me njerë. Sëtë hajni me ti në shpe, me tjedhë zguzatim me mytë. Ku ki me shku për të shpijës ti? Për të e pragu të shpijës, ki ku me shku? Po s'ki ku shkanë. E sëtë drejta kanë, më në më thonë, se e të që ta... E dhe pësuza që përna bojnë probleme atje në veri, gratë edhe hajnat. Këta zguzan për mucush. Ja, zguzan, 2 vjetë i honë në shtarë, që shi kaluat jesë i o shtarë, që kini hongëna, që kini pia? Në atë kohënë, në shtri s'ka pasën dalime. Si shqiptarë, si kratë, si... Krejt njoj të konë, në qatë kohën, kërë më konë unë, e masa në lukëtje e sopë, edhe atje mëse distita. Mëse distita, a? Po. Po, të oshimi, që a kene ongës, atë e kanë dalu juve muslimanë dhe a ketë njëjtë që ka qëllu? Jo, Allah e njëjtë e kena posë. Njëjtë, a? Jo, Allah e njëjtë e kena posë. Së unë e mojë me trajtë, po ju. Qashtë, qashtë. Problemë, konë? A për kështu, dalim s'ka posa je shqiptara je... Sërbënar, je ma gjo pa jetë, anë e kështë, njojnë qimi konë. Rankovicin, pra the, e kemë rrinë Rankovicin kohën e ti. Na kena dëgju shumë për ta në masë, se kemë rrinë, jemi tri për mënëjmë, mirë për kena dëgju që ka bërë shumë zëllëm, shumë zararë ka bërë në popëll, edhe i ka shkelë, si du mësë shqiptarë, shumë dhe mësliman. Apo në halëzë pak, që ka më menë prej kohës tina? Qyre, në kotra në Kovicit ajo kona, në 56-ën, aksioni i pushkëve i armeve. Po? E qarmatuosën Shqiptar Honën. E vongë i ka zonë të armja, ata që i ka hongër puna, jo në konë dikushi, ata i kanë shkatru të rrede që të armen. A e kija se kija, më në me thonë, dhe ki me pjellë, me përvarmën. E unë e shumë e shumë i mojë menë që edhe vetën e kanë mytën sepe pësë aty në ormër se s'ka pasku me morë, aja ka lypë. E zullumë ka pasë sa të dushë, po apet e kena përbalu. I një kontë fortë? Jemi konë të lidhën të Allahin, Allahin në ka që forësën ato. Edhe fejën e ka luftua, po? Edhe fejën e kresër, së të kalon kur që vëdha shërmire. Që që janë falë, pleqë, të ujmë, të parë të ujmë, që që janë falë t'inëza? Së të kuptuva, mirë. Të parë të ujmë, babë e babë gjështë, që që kanë falë namazin, që që kanë agjeru, me që si kalon Rankovici, si kalon komunizmi? Jo, jo, ata që shënkonë në parti, se ka ngucë fortë. Kurse këta që kanë punu, ose janë konë parti, ta i ka ngucë ma shumë. Ta me libreza. Ata s'kanë ngucë uveqë
që ka pasë livrezën e komunizmit. Ai as ka guzu me ninu, as mu fal, as me thonë që ka Allah Zotin arrujt. E ronë kje, e ronë. Shumë e ronë nuk onë. Po nëse di, thashtë edhe parës, që asoj duhere u kamet në gjak, që ajo e atëherit, së da ditaj për feje për ato smenon. Halo, ka komunizm, po thunë. Halo. E sot komunizm, në skemi, bre burë. Qashto është, projektojmë demokraci tash. Ama janë disa persona, këtë asë shumë, që kanë halo menësi komunisë se për këtë fejes. Jo, jo, edhe shumë ka se jepak. Edhe për të vjetërve, jonë që halo qatë ideje ka. Dole pak të morali, tash që përshohme qika tona, vojza tona, qa po veshin, qa po flasin, ty njëherë në shekon, këshku këtë nejtë në dhe veç, gradë veç, bukën e hëmputë e dhera, ka do të dykosh e ka marrë, që shpeshet ashtë këtë kohë dalimin me sotit edhe para sa vitev në atë kohë? Qyre. Ama mi e tash atëherë? Vallohi me një me jam, atëherë o konë shumë më mirë. Në do konë e burrëve. Ke full, ke bu ma betë shlirë. Sëtë, që aty gruja, që aty thmija, që aty krejtë. Asë s'munësh me bu ma betë i rafshë së... Kalablak, zhurëm. Zhurëm, anë i knejtë. Edhe tjetratë. Në atë kohë u ditë burë i burë, gruja gruë. Tash? Poja po o konë, juja ju. Sëd, as dhjet kosho burë, as kosho gruë, që të tëtë po, që të tëtë jo, mërë, kosh të ka thonë, hajtë bëjë më së më lëdhë. Ka pasë bërni për thua të herë? Ka pasë edhe shumë, se je pak. Veç, a i kanë shkelë pa gratë e jo, dikur? Gratë s'kanë pasë për drejta? Qyre, nuk kanë pasë. Gratë, shumë kanë vujten ma shumë për pora se sëtë. Po dhe sëtë, se kanë jetë grota petë. Se? Se hamë në punë të shtetit, se te prifadiki ato, prifadiki shpyrtin munuat me të nëzirë për 100 evra. Edhe kur të vjetë e shpija, mulle punën, mulle thmijen, mulle ato, a petë gratë nga rkesën e kanë matë mullë edhe sëtë. Po sunin e kanë. A ka ndohë se të njerë të patën i këna po në kanë të regu, buri ka jesë për para, gruja për masë. Pse me smesë bashkë? Po që ashtu konë në atë kohë? Gruve kisë, është morë me posë gruve me qitë me shi krajën me jetës bashkë. Qëre, për që ato, asonë nëse, së më koni pajtimi të atëherë. Mirë po... Këtë kam po që ashtu, hajtë. Që ashtu konë babë e babë gjësh. E sëd, është, thash një ka shumë parësoni, ma shumë tesha kur Kosova s'ka po se sëd. Sa të dush? Me një mi jemë është. Po dhe ma, cullak e ma to kur t'ybe në shku femna Kosovare se sëd. Kush i ka fajet? Vëllohet në... Ose ligjë, ose na vetë i kemi fajtë të burë. Se të njëherë, nëse ka bo qika të shka, i ke rej, edhe ka mu shmenë shambon. Ta është së pëndojnë asë babën, asë nonën. Ju kanë tek me shku dikon me bo diqka banë. Ligjë i pëmërunë. Po, ligjë i ka fajtë. Se qëre, për para, një gjomë në metë në malë. Edhe kojshia... Janë shumë kanë. Dalë shumë e lëfë shumë atë gjohë të ere e gjithë shumë. E sëtë, asë di ku i ki qikën, asë di ku i ki gruën, asë di ku i ki ato, edhe zguzo me vjetë ku kje, e zërë qka bonë. Qa i thunë të kësoj pufënë, hajde. Jo, punë bëllë keqë. Valoj. Keqë bëllë. Me një me unë, në ashta po gabojve që,
Në regull dhe. Të ne thujnë që i kanë re dhe grotë shumë. O i kanë re, po... Dhe në paren, dhe në paren. Hajtë, o bo në vëzë atje, dishka. Qërë, ajë se... Se di ku në kohë të nërvozu, u ardhur shfryve të gruja. Edhe ajo në regullë të sështë. Gabim u konë. Gabim u konë. Edhe unë ato nuk e arsistaj. Tek puna e familjes, e fëmijëve, pra fëmija nëse ka dashur me shku dikon e ka vetë babën, mandej e ka ngu babën, po të fejona, me gjithë nusën me mësit. Qyre, edhe këto po të thëmë, na këtë në heri i këna morë së këna morë së në thesë kër e merë. A di që ka ka në thesë? Se kena ditë. Mirë po, shumë më mirë kena kalu se sëtë. Sëtë në ca ka këpo begeniset, ca ka këpo zhbegeniset. Qatë për qatë? Qatë për qatë. Pesa ka këtë hajer kur s'ka pos, as ty bën ka me pos kur. Veç... Përpora ka vetë. Ka i ka pos dojtë. Ajo. Nona shte ka... Ka i ka pos dojtë ato. E sot, as e vetë ka i ka dojtë, as ato, as to, veç a është e mirë, lullën. U lullën për mërë, po ka qa për të bishë shpi, o e ranë. Ato është po i bojnë menë. Veç edhe të një kanë vetë shumë, me vetë ku i ka dojtë, ku ka tezën e ku ka hallën e. Krejt kanë vetën. Po ashtu, kanë lype dhe hupsa, që që këni thonë jo, hupsa, pra që ka shparen, dashme të rëpqikën, që ke së konë mirë? Qyre, edhe këto pëtëm, ja u deshtë pare, ja me pasë qikën, me adhonë një muëtër një ato, me në rusët, në rësh, s'ke mujtë me orë të martesa. E sëtë, vojza, ka që Allahë, sa dush, u dhe mi u dhe. Po veç ta shmartuash, me 100 herë martuash, të njëherë të ka thikur rizin me hupsa. Mërë, kretë në regull është ajo. Se unë e di edhe në vogë e ka qitë, sa kila orë me kile ka pagu. Veç, eronë me shite vlodin është. Ha? Eronë me shite vlodin. Ato i bërë skomja, se s'ka pas. Fukaralloki po thu. Fukaralloki. Se por e vladit zermo, shto të shabir. Me shqit e vladit për porë, ku ke poti. Qështu kanë bo kretë, shumica? Shumica kanë bo. Shumica jënë shku në bosë, në kasë bosë, u martuë, se s'ka posë. Dukë që ka shqit ketë tokën për një grua? Më vëllaj, edhe ka mujt me më rrinëse. A ja vlenë me shqitë tokën për një grue? Po ju, valla, e s'ja vlenë. Po që shumë marduhë? S'ja vlenë mërburë. Grunë, te a i mërtu me mësita, po? Me mësita. Ta ka gjithë baba, po dukë është tjetër? Baba. Ka tha baba, ta kam gjithë grunë, u kry? U kry e sapi. E sot, asë zvetet baba, asë e vetë nonën, asë e vetë ato. Vesh kur ta poshtë e prunën e në shpi. A i ki djemë të mërtumë? Po. Një pat mesa ki? I kom. Apo të ngojna jua? Mirë është. Kudari, qysh po i qërë okolla, shumë mirë jo mëne. Si të dojnë, të respektojnë, në kuj meselja, ma shumë më sëngotës? Ja, unë më nejë sirë. Borë që kom, një herë, dy, tri, me thonë. Ndesh me morë për veti ko. Po që së dojnë për veti? O, për veti. Qa ki punu në rininje deri këdo në pëndjen, qa ki punu? Po punë tukës atëherë, s'kela poshka. Me divru ora, kalamoq, gronë, si sene? Me mjëllë, me kurë, me fri, që ato e kela poshka atëherë. A në shpagu bile? Vëllohet, kur bukën e më të botët, sur e kena gjithë. Gjithat punë që keni ba? Gjithat punë, po tukë e ligu, konë... Ma shumë se për 5-6 mujë... A petë të doshë me ble, ose me këqy dykon... Jo, dhe shke me ble.
Po në atë kohë, edhe me bletë, s'ke pas e ku. A konë s'komja, s'ka pas bashku dush me bletë? Më e s'komja, jo, po me dzonë, me kalamoqa, me gruna, me ato, atëherë policia, ku e morë e qysht e kahre të bëshin, ma zi se droga sot e që është. A jo e këni posë për kashore të bukës me jetu? Na kemi posë, veç për jetes, s'kena posë të tjetër rrugdolje. Ma vënd të na thola që ke punuaj në zrugtaria, po? Po. Deri ke dalë në penzion, a qysh? Deri jo më dalë në penzion, ku më punu në zrugtaria. A ke mujtë e punua, ko punë e rëndë, se bëja ke zrugtaria është pak edhe punë e rëzikshme, se ko punë me shore, me sene. Ta është teknologjia ka mëri, po të njerë ko pak maron. Mirë ku kalimune. Se për syve në 87-ën, jo pëndonë si invalid. Po, a? E të teri, që i gjërë në hirë ato mosat e dhonëshme atëherë, ku më punu, hamjo, ishna në bëllavonje për nëzi, edhe ku më punu. Qatë dhe që unë imo sa të dhonë shme në kombinat aty, unë e ku më shuvë, së kom posë problem. Atëhere kom posë gati 500 marka, penzijen, se edhe për qëllë se kom posë. Rruga modhe 500 marka ka posë vlerë atëherë marka? Ka posë vlerë. Por, kur hini kërë rëzimi jonë, me jo që ato, së më në kulëgjove që shnetën, së mukti me më mora, asë të. Po, ti si nalë, ki vazhdu, ki qarkullu, ki levizë. E në më në prezotit. Dhe? Kesë që më konë. Në luft ku i konë? Luftën e fundit. Në luft kretë kuhën, më konë në qëtë Prishtinë. Prishtinë? Lafti zotit, 56 në keqe kullë kemi nejtë. Po konë një Haziri Sufi. Kaj kena nejtë një avdit. Pasha zotin 3 herë në ditet, se jo një herë. Në Sofërtina ka 20 tanira, sahona, qështë dushtu jo. Me tonat mirat Allahit. Ju ka bon sajgi, a? Sajgi, te në pike në funit. E një ditë po e thomë se u dekë, rameti po ashtë e thomë, Hazir, mu që kjesë mu përqenë, së mu vje mirë, që atëherë haqji se më konë. Për shkari za, është qëre, zotit është bereqet, dhe kur e kësik, mos të boftë. Por në të nësët, 3 herë në ditë, më nërë me thonë, me mushqet plonës, a ka gjenë me javë nuk shijet me bukë. Që e thash mu, së po vje mirë. Laj, së konti një ditë a dy, krisë edhe të dërë, krejtë, atë pasë më një kanë kollë. Krejtë që ka posë? Qa ka posë? E ku ke fjallat, erdhëm qëtë Prishtinë që tutë, u deshke mu lemru ku je, dhe lepshe do kartonan, që me ditë ku je, dhe mos mu lëdhë ata me t'lypen. Në fundë të në kujtë i rajshë në Prishtinës, që të me një harën në dvonicës, në kujtë për t'lypen të këshirë ke kush. Një shqiptarë su në zatecë që në mundshë me bollafë. S'kish? S'kish? Po së qenë ushtarë para militarë që ta. E vetë me vetë i fëllëshna. Lojve lo, a dhe dhe ku hanë e herë muzatet me një shqiptarë që tu, mundë me bollafë shlirë. Ato në ajësot zotë i mërëna një kuha shumë shkurtë. Po pse dhe kuha? Me tonën e tyje, a e diti ku shumë nëse unë e ty të vraset, preset, grivë, allohë, bilohë, që ato se ku menu kur. Ska shumënja? Se ku menu kur, po aje në aerët mërëna që soj ku shumë shkurt. Shumë shpejt? Që kërë, ka shumë liri, se teri sa që të suat, që atje liri kjës është. Në tonë musë me guzukti me shkuë, nuk e di.
Shtir. E na de një dashni, e një respekt, e kishëm posto, a e rani e shkon pejtutës. Po thusë se këna posë për qefit për zemrës, po ma shumë pejtutës, a? Pejtutës krejtë, qërë, edhe këto po thëmë, sëtë për sëtë, në ashtë apo nga bëj. E shpua për shqiptarë, kur baj hasmu në nërmje vetë që së konë. U munu në një një shuqit, me janë zërë sytë, pëse Pse jeti ma jafë, se unë e ma i zotë, pëse me ta pasi në unë të bronë ty, për shka? Vlau, vlau, sot, me sy zhërë zdo me po. Nuk e di. Ku e keqe? Jo, jo, në atë këshi se ku e të njështë. Na. Po në atë këshi. A se në mush men për i luftës? O, a se në mush, edhe unë po tuta që se kur s'ke në mu... Mu se gjelëzijin e kemi, hashtratlakin e kemi të kesh, na o dasha mirë. Unë e për veti, po tomë. Që aty në kërëboteme, s'kom qef më i po ata ma lirë se une. Po pse? Që mi zotë i që i një moj. Me legojlën e tina mos takom. E sot, do për krenuhon, kur që ty keq, zemra i knoqët, se dizim, Qfar knarësi i kaj, për shka? Në vëzë me thonë, lume shëqy që po punën, po radit, zhvëtja ka dhonë, bra? Letë punën, letë vazhdanë. Të hëtja, punë edhe ti, o da Shamirë. Edhe ti punë. A jo me a pasi në ote. Në 2002-ën këshku në haqë? Në fillën në 2002-ës, Qysh u bo me shku në haqë, kush u bo se bepa, në haqëza pak? Valahi, qërë, edhe ato për të këtëzaj. Me kolicë këmë punu në pazarë. Këtë pazarë e sotit. Pa. Ja ku njësë, me kolicë, dikur, bona pak, rëzëm, janë njësa me tekstil, ma prunë i zoti. I të bojë parë, da? I tu buva pak parën, copën e modës se këm lypë kur. Veç, i dorën sa mos me ashtri dorën e diku mi. Po, elhamdulillah për zotit, ma prunë i zotit, e kreva që atë obligim të Allahit, sa jo është farzi Allahit. Qështë të do këtë qapja kërë pove për jetë pare, ajo ndjenja? Për valoja ato, Ashtë që di me ta përshkruvë bile. Lezet, knatësi, ma të mëllu në një teme s'kom pasë. Si në Medine, si në Mekë atje, lezet i madhë, venet, qajt, atë. Atë mund e ke në zetë i pak, se atje është në zetë? Jo, vë Allah e mu së më ka mundu. I fortë, a? Alhamdulillah. Allah e më ka një mu. Atjetër. Allah e më ka një mua. Dhe o këtheve haqji? Po. Edhe më në mëzës i këna kërë? Kur, hiq, hiq. Edhe në i vakt, shumë rallë më bon me falë në shpy, po më duke që së kuna mos me pas falë hiq. E ke mësu vetën më falë në gjemi, edhe pikë? Gjemi me gjemot. Shi, borë, rrimë, pa rrimë, shi, borë, akëllë, unë, Gjami më shkuvo, si në Sabah, si në Drek, si në Qini, si në Akshom, si në Jaci. Po në Sabah, po delë gjumi? Regullisht. A për godisë të një telefona, të kam su gjumi vetë? Jo, pëse, qëre, gjumi o gjysdike. Sa atë është... Ma i sigurët? I sigurët, është, pëse me flajt me veseve ato, po sa atë për kurdisi, Po kërse të ati për qërëna, po më rafdes, i fali ka dy reqate në file në shpi, edhe shkojnë në gjami, i fali sa bojnë, kërëna në shpi, bi i flejnë, te i ka 9-10 flejnë, s'ko që a bëjt tjetër. Po shënë, të na qohës, vazhdanë? Të na qohën në ndërë. O, kaftjallë, bi i qajtë, bi të gjami a dreken, e pej drekes të një qini të shpia s'dalë. Rënë gjemi, ha? Jo, në gjemi, po dalë heci në shesh e këtë. Janë bazare, janë e.
Po të kena po shpesh për e në shesh. Po gati kërkuar që aty me shesh një rrim. Me shok dhe rinisa? Po po shok me? Gjamise. Gjamise. A dhe me lexu Kur'an? Jo. Po, asni ditë shkollë s'ta ka më të asha mirë. Asni ditë shkollë, a? Heq. S'ka në qurë prënd, a? Po kushtet se kena pasën. Të thash, fukarallak, s'kollë. Fukarallak e madhë, shkollën ashtë ta keni pasë largë? Po shkolla largë, s'kesh o mundësi. Që që kemë su doftë, surët? Po vallajt, baba në kam su sefni kur jena. Ju ka thirë me rëndë, të i thonë. Se unë asë zdi me shkru, asë me ledzu, asë jaunën. E sot, që kjo rinja sotit, arsëtën nuk kanë. Me thonë që e shumë ditë. Se jo ndalën, Elmi Hallat jo ndalën librat fetare, krejt, ato mujnë me jasi, po s'po duhet, vetën në poqenë në qafë. E qashtë është. Ta shketja mundësit, po s'po është vullnete, s'po është dëshira, si shukon dikur për jësh? Këtu vesh me vullnet edhe me dëshirë shkujnë, edhe me dhonë Allahit. Në të tash edhe porëzë, ato që do në lojë me të dhonë, s'ka kushin të anullë. Po ato që s'do në me të dhonë, këtë duhet të mund qënë konë ty për lujnë me të dhonë. Me hefë folëm thove më ka dhe gruja, po? Po. Ka dhe pas pavarësis? Një of ditë, ditë në ditë. Edhe ato qëre, u ardhë, nona sojna me djale, me reja, me njipa për ditë pavarësijës këtu në Prishtinë. E i kishë pashtonë djalet vete haqijën se po kom qef me shku me nonën. Se u kone, unë e zohë qëtërnës e Cicilijës. E po më thotë djale qështu, nona po ka qef me shku me në ndë vetë dojtë, a shani në shkëllë. Ajo kone e dilë, e hanë një, e marë dy, e mërkur tri, e ajte katra, e ku morë një traktor drunë, edhe u qumë, ajo kone tajte në këshëmë. Po më thotë djallit, Bob, njesër ka me shku me manë unëm. Ta është po lirë në tri përbjërë, dimë në punë, s'ka kushër në trinë. Jo, dhe fa, më ka thonë, hajde e merëm edhe i kom thonë që i vitë marë. A shani. Djallit shku ka morë në unën në vetë, unë e më shku në gjami i kom falë drekën edhe kom moni sharaji. Me i shkurtu drunët. I kom shkurtua të drutë, ta mon i kom krye, erdhen djali me nëndë vetë pej dojve të vetë. Si u hina borë, i ka podë drutë dhe dgomilat atë, u haqji tha lukë, tha e paske, po tha shko përma një këllisë të vlaujem. Me fshi, pastru. Me i bojta të dru, këllisën, me i palu në shumë. Pa, me të një mu ty, pa. Ta shka dalë për gru, hirë mrana, po shohë se tu në abortuën është. Kërko është të thëtë kërgjohë? Ska kush, qka në thëtë, i nërëshë masë. Valo e thëtë, s'moj me i po, kështu. Ju më shku, ku morë atë këllitë, e ku më pru, djali i grake këllitës, unë i një mojshë me i nërku kapak, a jo me durë dveta 5 metra dru, i kapaluë. Nije stritu uqu, i ka përshu i se a burën kështët ma dhe kom, fletë dushkit ku s'ka lënë. Gjomo nuk one, shtunën ju më quë, ku morë avdes, i ku falë dy reqatën në qatë dhëmë që aty, po ajo ka posë krevetin e vetu në temin. Edhe ju shku në gjami, ku më falë sabohin,
ju më kthyën në shtëpi. Po zakonisht kur arsna kërave ditë të shtëpia to gjithë na qut. Po ditë ajo e dekt. Përso të zotit terit e kryt ju më shkuë e ku më shkuë më goa që i po flenë mirë. Ta shë mështë tja prishë i gjumin. Vesë e tërën e ku mjek dhe ju më hinë në krevet në tem, u pritë që i po quat, s'ka, dikur u sol troka. Thumë kjo veç e dekt më në dukonë. Qua në e preki drosë, Allah halem, kur i kishtë dole e shpyrti ty, në kumni. E nuk ishtë ka laj njerin e shnuash me gjithë dikën. Sepse e së konë smutë, të më thonë, s'ka posë një problem, ku me ditë sa? Jo, e s'ka posë, ku farë problemi? Po, cakfimi Allahit. Ku e preki ka qanë? Ka qanë. E të laj bona zodjallit e... Vesh ka lajsish. Eron, ha? Allah, eron. E, me pra ka dek 2008-ën, i bje ka gjithë dhe vjetë me i tu pa tonë, qysh? Që a... pas në gjithë e tre mujë. Po, e lëndra për zotit mirë jëmë. A po të fillimin vështirë pak me i tu pa gruëse, mësu me thonë, e mirë të keqe të kohës që një kalu bashkë. Po, qyre, edhe ka lajë sështë, po unë i përbaloj. Me një më në Allahit. Je sabërli, a? Pa tjetër duhet më konë sabërli. A i konë burë i shtirë? Po qërë, shqiptor bash të hapshëm, s'ko kërkun. A mo, me dalu pak, dëgosh me e urtët, dëgosh me... Ja, ja, i te për të si më konë. Ati këtu, thash, bezbeli, mundët me gabu njerë në njerë, se... Jeni dosh me zvithë? Elhamdullah, për zotit, fort mirë jemi konë. Kena pas gjuhë tërë bashkëtë. A të kanë gua e ma ty shumë, ma shumë ty, a te ato kanë gu ma shumë? Jo, Allah, unë aty këtu e ku ku më karo mirë. Jo gjithë, ha? Ja, ja, ajo më kanë gua, Allah, Aleminir, përsoj, Allah, isha Allah ka bora me shpyrsoj se belli u konë me venë, punëtur u konë ka këshyrë thpinë, ka këshyrë shpinë, ka këshyrë punë të vjeta. Që ka posë nevoj shpia, i ka këri? Kur farë problemin në shpisë, s'kom posë, heqë. Asë sot nuk kom. Elhamdulillah, shëshër, haqë i kënë fund një fotografie johëtja në kohën e virusit pandemis, i pasboj njohë në atë kohë të pritë e gjaminja, e s'kam paslon policia me himrana. Pashak se ishke virusi ose pandemija që i të eshin. Nuk u kohën qashtë. Policia së kohën që së më kanë njohën me himrana. Po s'ku më pasku me hi se dyrët më sjeljen kohën. Në shëllë të dyrë të gjaminës, ha? Po, krejt gazetartë në ratën atyre. Edhe më thash, teri djetë, s'fatë kur gjërë, ku e gjetën bashkëllëtën e bajramit me në luë. Qështë do këtë ju e për herët po me kënë gjaminë më shëllë, luft ju, po që po? Po, ma gajbet ty bënë postë. O qërë, se po do të me full nërë sa dhe ma bajat. Me hinë punë të zotit, mu përzije, ajo është e pa falshme, do me madhështë. Ta është dhe dekë pas e bep nuk ka. To? Unë e kur nënë ty bënë jam. Asë pandemija? Në kuat pandemijës. Edhe në shpje e kom pasë qatë virus, mu së më karo. Allahis ma ka qitë. Këmë posë me jetë uë, të uë në tjeta. Po, shkove në gjami me folë bëjomin, s'pat ku gjomë shelë u këtheve në shfe? Shkove në, më thashtë, kretë gazetartë gratën atyë.
edhe ashtë një intervistu. Po s'po di me folën e mirëve që... Jo, mi ki pas folën atë ku. Edhe o këtheve në shpejnë mërzitur, a? Po i mërzitur se... Pazat e kusur vjetë, që aty ku folë bajrami, këtu ku në e kretë. A ditë gjamia pëshilë, a e do me madhë, po që me bu? Haji, shumë falim njërës që se une e patën po mardheshe më më të morë me kërë, po të thove po vinë kom, pra elhamdulillah që kishë njëtë me alo, edhe sigurisht që na kena qef alo më të vetë ma shumë, po s'kena dhe shumë ku, e falim njërës shumë, të rruna shëndet edhe i bafsh 100 vjetë. Me nërë koshi e zotë u rrujt e unë i muftë. Amin, gjithë dhe inshallah. E inshallah, këtë popël tonën e drejton. Amin. E u zonë në rrugë vete në rrugë drejtë se vallohin. Largë jemi unë për tuta. Shumë lartë. Edhe jetë faleminderit shumë, e shëndet e jetë gjatë. Me nërkosh, edhe për juve faleminderit në vërtes. Zotë unë i moftë, u drejtoftë edhe ju në rrugë të Allahit. Amin, gjithë në shumë. Se vallohi s'kena ka jamojmë gjithi, ndeshi dinë, ndeshi me se qure. Kjo ku është e shkurt. Dikun mirë, dikun keq, kalon. Ajo atje s'ka të sosën kur hiq. Ajo s'ka. Me hupë që ato që s'ka të sosën kur për që të ku të shkurt, vallohi, biloj, do me ma është. Si avlin. Ndeshe dini, ndeshe moni. Shumë farim dhejtë, Allah është për bleft. Me në kosh. Të ndruar shikues të RTI-s dhe të pjesës së tretë të këti emisioni pra Musafir në studio, ka që për sot ishte me neve Haxhi Reza Syla nga Besallët e Gjilanit, por që tash e një kod gjatje të në Prishtinë, ne të regoj shumë qka nga historia ti, pra nga femiria deri më sot, sigurisht që ka edhe shumë për në të reguar, por ka që ishte kua për sot, dhe takimin tonë të radhës, mirëmbeç.